Dritë ishte në. Qa ka bo, bro? Ai ishte super gol, o bro. O bra, kjo ishte super mega. Bra, çuna, qa bon, si kalu, tjena këtu me një video të re për gaming. Si që më ta shikoni këtë video, nuk është se e kom bo shumë mrapa, bro, se kom bo videon si bona mendimi jem për vlerësimin që ka bo të Lënda Bazaj, ose ata për Car Parkingun, po i bëj shumë shpejt video të, bro. Për Car Parkingun në, bro, nuk e di, për nuk në heci video, bro. Përsoj, bro, të shpërndoni këtë video sa më shumë, bro, da që kjo video të e të heci sa më shumë. Sot, bro, kemi ndeshjen Real Madrid Barcelona dhe fituesi, o bro, nuk di se kush janë. Përsoj se Real Madrid apo Barcelona të të fitoj Barcelona, bro, se ka më shumë të për të vlerësu këtë gjë se thash unë. Ku luhet më, bro, si luhet lojën futboll, se harrova me thonë emrin e lojës, jena me lojën Football Legend 2025 dhe bërë të na qenë me 2024, më ta jena 2025, friendly. Friendly, do të zgjedhim klubet e bërë. Pika për Do të më klube. Spanjolle, franceze, krimi, krimi, hi, Spanja. Barcelona. Barcelona, bro. Po Barcelona, jena ne. E do të fusim Real Madrid. Një nga skuadrat më të dobëta të këtij sezoni, bro. E, ata di Barcelona vs Real Madrid. Kush mendoni se ka për ta fituar ndeshjen? Ka për të kualifiku me Euro 2000. Po, që jam të thonë, bro, nuk e di që. Bro, tani, bro, duhet me menu se që jam të thonë, se nuk po e di, se që jam të bo. E, bro, tani, duhet mu mundu me startu mikrofonin e zonit, bro, të mundu pak së. Me topin që dha Lewandowski është Petri, Petri, Petri Petrovic. Kësha Petro Petrovic, janë ato serbët me Vic. Club Ramos. U Laman Yamal, Laman, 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 Yamal, Yamal, Laman. Yamal dëshiron të ndaj topin, shumë i rrezikshëm zona Real Madrid. Çfarë kalimi ka bërë Lamin Yamal? Provon goditjen Lamin Yamal. Ka riftuar goditjen nga Gandhi. Lamin Yamal pas asaj goditje spektakolare. Provoj tani krosi i Petrovicit. Është për Jamali, për nuk e di, është Rafinha, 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 rimerr topin Rafinha, Rafinha, një ndër lojtarët më shpresimi specialist Jamal. Është rrëzuar Rafinha, nuk pat fat, nuk dihet aty pse nuk pat fat, bro. Qa goli Lamin Yamal, çfarë goli e pat Jamali. Më i fori, ora. Jo, duket si Jamal, jo, bravo, si Jamal, diçka mua pra. Jamal, Jamal, Lamin Yamal. Ajo si ja kapën, nuk e di, bro. 1-0 për Barcelonën dhe nisim këtu fitoren për Barcelonën me 1-0 rezultat deri tani në minutën e 20. Po bro, pa po Real, pa Mbappe. Si kena shpëtu, bro. Po bën do të humbë vëmendja se kështu e humb Barcelona, pas e humbi, bro, këtë e Interit, bro. Qa shpëtimi, bro. Shadows. Jamal përsëri topin Jamal, Jamal, Jamal topin me kënd. Për pak sa nxjerr të jashtë, Jamal e ka topin në mesfushën e tij kundërshtare. Jamal është Jamal. Po dëshiron të devijoj topin Jamal. Është krimi vet Jamal, Jamal din zërin. Jamal, Lewandowski, bravo, godit, po gjuj, mark, gjuj, se se gjujtë. Ua, Lewandowski, jam bet, bro, Lewandowski. Baba, të këtë. Oh, qa nxjerr është Rafinha, bro. Ose Rafinha, Rafinha duket se që bro, se nuk e mbaj bashkë vetë, se kemi unë këtu, se bro. Tani është Mbappe, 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 Kylian Mbappe. Por nuk është aq i fuqishëm Kylian Mbappe, është zbutur këtë lojtari më i dobët që është parë ndonjëherë nga Rafinha. Pasimi pas gjallë drejt Yamal. Yamal, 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 do të provoj teknikën e tij apo jo. Yamal, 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 tre vete. Ua, bro, ky djalë ky djalosh është për karton të verdhë, për shiqishtë si dhe karton të kuq se djalë një. Oh, a di si jo, bro, a di një vend gjërë, po s'kam nevojë që me thonë, bro, 1-0, bro, prapë more fituar ne, du me bë 30 gola. A, më bro, për pse venove? Se se pash në Mbappe, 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 çfarë kalimi? Për ama është kalim kohë. Ua, pak, pak. Bro, 5 minuta shtesë, ka fillu loja, 5 minuta shtesë, gati për lojë, gati për me, është jem Rafinha, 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 çfarë hecje topi, është jam, mbaroj, mbaroj, pjesa e parë, let's go, mbaroj pjesa e parë, 15 minuta pushim. Las, ta bëj që pesë të luta çuna të bëhet 3 sekonda. 1, 2, 3. Fillon ndeshja për 3 sekonda. Soi si lesh me pemë, bro. Topi nis me Real Madrid, Mbappe, Mbappe, Mbappe është trio Mbappe. Portieri më i mirë në Europë, bro. Më i mirë në botë, bro. Qa ka shpëtu, më, bro. Bellingham është tu tani, Bellingham, Bellingham, kudra, kudra, po kam të të vrapër, kudra, po kudra, kam të vrapër, po që të bëpër për tjerë, se vaj këta, për ka tërë të për Na ba ba, shko me i bë për tjerë. Është Ormo, Ormo ka të për ju, po po se qitë jashtë me Ormo, se të rëste zemra me Ormo, thash se ta qitë për Po qaj të bë më Rafinha, se për atrove topin, mër, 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 mër. Është Mansur Dritan no. Qa ka bo, bruda? Ai ishte super gol, o bro. O bra, kjo ishte super mega gol. Shivni, shivni. Rafinha, Rafinha. Wow, bro, qa goli ishte, o bro, la. O bro, kjo ishte mega super gol, o bro. Wow, the fuck, brother. Napolos, Tios, Vardridos. Është Rapinha, tani me topin e këmbë, Rapinha. O Rapinha, mas na trashtë prapë se që O bro, kjo Rapinha i papa. A, më Rapinha që bërë, më Rapinha, o, baba. O, Rapinha, ka kaluar të vetë, driblet. Ja, ka dhjerosë në bro. Qa ka bo pra? Rafinha i papa, mo bro. O, bro, shifni pak. Prit, ku shifet? Shifni, ka kalu këta. Pam, ka kalu. O, bro, Rafinha, dy gola. 3-0 për momentin. Rafinha ma! Buaj për se në bë gol. O, bro, me dalë rezultati me sa ka bro, se që këtë lojë sa ona, brother. Moja fët ka Mbappe për këtë. O, bro, do të me ndërpre këtë pjesën, me fillu lojë të bëj tre gola, në shpejt, shpejt. Bro, për qatë të bëj, më bro, qatë të bëj, për qatë të bëj, përsa, u, për të të libër, bro. Do të të rezultat se s'ka shumë nga rezultat. Valverde, Rafinha, Rafinha, bro, Rafinha, më, o, bro, nuk dha fal që atë, bro. A, ka, bro, Ormos, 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 dëshiron të krijoj topin nga Rafinha, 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 për qatë ba, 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 Bellingham. Ka maru Bellinghami, ka ike po ka Bellinghami, ka po ka Laminja. Laminja, Lewandowski, Lewandowski, Prata ka ike, Goa. Anela, e po ka Lewandowski, ta në qipër që, a kërëzë, sa, neri. Minuta 87, iku loja kret, 4-1, marrë gjithën. Marrë çdo sen, u kry çdo sen, mo qa i be fjala shumë për Lewandowski topi, a mund të shënojnë golin e 4 në 10 minuta shtesë për po. Po çaj bëhet Realit, më çaj bëhet Realit. U pranu për janë Lewandowski re. War pranlo Alejandro Lewandowski re. E pranlo Lewandowski, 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 e, e, pa të fitu lojën, broda, më e fuqishme në botë, bro, Real Madrid, pa hume, pa hume, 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 Portieri, ke portier di me lujë, bra, qa portier, qa portier, qa portier, a qa këtë boti, ha, a beri, a beri, beri, Iran, Iran, shikojmë gola tani, a shefën prap golat, a shifën golat, a shifën golat, a shifën golat, gol moment, ka bo në Rafinha, bro, jo, a se ka bërë Rafinha, se avrova, që ka bo, qa kali, ma, se të o nalt, kush o kira, Rama se të nalt, ka lënë topin, gol, ha, ha, qa gol, ka qa goli ka bërë Rafinha, Rafinha, ka të një tënd, ka lënë gjithë të gol, Rafinha, ka lënë në rjetë një, Gvadiria, po, po, levan, po Jamali, si ha bo gol, Jamal, ka të lënë, kam Jamal, ka lënë Jamal, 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 për vënë këtë ditën e largë. Bro, janë gola spektakular, bro, janë gola të mirë, po i të tjerë, bro, qa të bëj, po, brother. Fitore për Barcelona, një gol Jamal, një gol Madranal, se një fta Rafinha dhe dy gola Lewandowski. A një gol Rafinha, bro? Po, bra, po një gol. E një gol Mbappé si boni ato. Pa nuk ka lidhje, fiton Barca, Visca Barca, Visca Catalunya, bro. Shpresoj që të fitoj edhe ndeshje të vërtet realistika, bro. Shpresoj të fitoj me vërtet, bro, dhe ka të më thy zemra, bro, sepse s'fiton. Po pas fitoje, bro. Është no, është. Është no, bro, po është, po pse nuk fiton? Ka të fito, bro, këtë pa thonë s'ka të fitu se ka majt 120 minuta me një tri në bruda. Po, bro, në thonë, alo, thë, bro, në nuk marrë të ndeshje në Real, në bro, se Reali ka pëshu, shu, shu. Po, alo, thë, bro, se bëjnë në servidje, bro, po, shpesoj, bro, se Presoj se sot kena me put Realin. Puta Real, këtë komente, puta Real, puta Real, puta Real, puta Real, puta Real. Puta Real, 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 puta Real. Edhe kret komente, puta Real, puta Real, puta Real, puta Real, puta Real, puta Real, puta Real. E qëfë se do një përsëri video me këtë lojë fantastike, me bo ndeshje, bro, se kom hap ekipin Visca Barça, Visca Catalunya. Kam hap ekipin Barcelona, bro, në vend parë, kam fitu dy kupa, bro, se na i ka gjithë ato rondën, fillim ka pas 16, na i ka ronda e parë ka pas 16, lejnë e parë, lejnë e parë, na i ka 20 sa ka pas, na i ka 34. Kom fitu në kupa, kom fitu dy kupa, dy turnese kom boj, kom fitu kupat. Një, dy bro, njëna na kom fitu në vend parë. Edhe këta top një ishin gjithë bota, nuk kërë gjësan. Kështu pra fitova kupën në pruda. Kupën në Barcelona, si ka ta fitu në Barcelona. Vetë forte, e që së do të përsëri video me lut këtë loje, bro. Mos harroni me bo like, subscribe, shtypni zilën për më shumë video të tjera dhe do shihemi në një video tjetër.